Të dashur miq, ju përshëndes nga Gjirokastra, e bukurive të rralla natyrore, perla e kulturës, e trashëgimisë tonë kulturore, djepi i shkrimtarëve dhe shkrimtarëve, i dietarëve dhe shkencëtarëve, por dhe i sipërmarrësve të jashtëzakonshëm të këtij vendi, ku kam kaluar një ditë të jashtëzakonshme, nga mikpritja e tyre, e cila është paraprirje fitore së thellë të Gjirokastritëve dhe gjithë shqiptarëve 25 prill. Jam këtu me një grup të rinj. Jam këtu me një grup të rinj aktivistë dhe mbështetës të Partisë Demokratike, por dhe të tjerë që sapo janë na janë bashkuar në një betejë e cila nuk bëhet për një njeri apo për një parti, por po bëhet për çdo familje, për çdo familje të Gjirokastrës e të mbarë Shqipërisë, për çdo fëmijë shqiptar, për të rinjtë e Gjirokastrës e të mbarë Shqipërisë, për intelektualët, për punëtorët, për sipërmarrjen, për biznesin e vogël, për fermerin shqiptar, për pensionistët dhe për gjithë ata që janë detyruar ta lënë shtëpinë e tyre, ta lënë qytetin e tyre, ta lënë vendin e tyre në emigracion për shkak të dështimit dhe për shkak të mjerimit ekonomik të këtyre 8 viteve. E pra sot kështu siç shndrin kjo ditë e bukur në Gjirokastër, ndonse malet janë akoma të mbuluara nga bora e rënë para pak ditësh, e ndjej ngrohtësinë e ndryshimit që po vjen nga sytë e këtyre të rinjve. Të cilët do të kenë tek qeveria ime pas 25 prillit aleatin dhe avokatin e tyre për të kthyer Universitetin Gjirokastrës në bashkëpunim me Aleancën e Universiteteve Europiane, me fondet e qeverisë së re shqiptare dhe fondet e Komisionit Europian, mundësitë që trajnoj çdo të re dhe të ri, jo vetëm të trevës e Gjirokastrës, por anemban jugut e mëtej, në fushat të tila si teknologjia informacionit, specialitetet ndryshme të turizmit, të inxhinjerisë dhe dizajnit, me kurse online, me trajnues të huaj, pra të bëjt mundur që këtu në Gjirokastër, si kudo tjetër në universitetet tjera të Shqipërisë, të mos lëm të shuhet dia e të mbyllën universitetet, por të bëjmë mundur të gjallojnë ato në bashkëpunim me ekspertizën më të mirë europiane. Shumë shpejt do të kemë lajme konkrete nga mbështetja që institucionet zyrtare të Bashkimit Evropian i japin kësaj aspirate të rinisë shqiptare dhe ne, mua, Partisë Demokratike, për planin ton për arsimin profesional, që do të thotë arsimin me praktika dhe të kombinuar me trajnim në profesionet përkatëse, për praktika mësimore të paguara në Shqipëri dhe një pjesë për tyre edhe në Bashkimin Evropian, pra për të bërë një përpjekje të sukseshme që punët e mirë paguara dhe profesionet për të kryer këto punë të gjenden këtu, në Gjirokastër, të gjenden në Shqipëri për të dhënë fund plagës së emigracionit. Dua të falenderoj nga zemra Gjirokastritët për pritjen e mrekullueshme që mbën, të gjithë banorët e kësaj treve, nga Memaliaj në përmet në hyrje të Gjirokastrës, në Dropull, natyrisht edhe në qytetin e Gjirokastrës. Dua të falenderoj intelektualët e Gjirokastrës për bashkëbisedimin ngrohtë dhe miqësor, e në veçantë rinin Gjirokastritë e t'i them, mos u dorëzoni, ndryshimi po vjen, Gjirokastra është e juaja, Shqipëria është e juaja do të jetë fitoria. Faleminderit dhe përshëndetje nga Gjirokastra. Bravo!